Ish presidenti Kosovës Fatmir Sejdiu ka reaguar ndaj shkrimeve të publikuara në mediat vendas se sipas të cilave prokuroria e Qarkut në Prishtinë ka nisur të hetojë ish presidentin Sejdi dhe kreun e kuvendit Jakup Krasniqi dikur ushtruesit e tyre së presidentit për shkelje të ligjit për faljet dhe kushtetutës. I shkreu i shtetit Sejdiu i i gachëm që të ofrojnë dimën e tinda e organeve të drejtsis për shdo qështje. Si president i vendit në periudën kohore 2006-2010, saktësisht në vitet 2009-2010 dhe 2010 në vigjilet të ditës e pavarësisë Republikës e Kosovës duke më bështetur në dispozitat e kushtetutës Republikës dhe të ligjit mbifaljet kam dekretuar faljen apo zbutjen e dënimit në dy rastet nga 62 persona pra gjithsej 124 persona për dy vjet. Këtë veprim kushtetues dhe ligjore kam ndërmarrë në bazë të konsultimeve të zhvilluara më herët me organe kompetente, përkatësisht pjesën përgatitore me Ministrinë e Drejtësisë, përfaqësuesit e enteve ndëshkimore në, në Kosovë dhe me përfaqësuesit e Gjykatës Supreme të Kosovës, thuhet në reagimin e ish-presidentit Sejdiu.